A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Të gjitha falënderimet, adhurimet, lavdrimet me merit vetëm Allahut krijuesit absolutit e kërkojnë. Atë e falenderojmë vetëm prej Allahut, ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet tona, selamet tona, duat tona më të ngrohta ja shprehim, ja adresojmë njeriut më të zgjedhur prej më të zgjedhurve, vulës halkës së pejgamberis Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan po e pasojnë dhe që do ta pasojnë rrugën e Resulullah alayhi salam deri në ditën e gjykimit. Të nderuar televizionistë, vëllezër dhe ju motra, kudo që jeni duke na ndjekur, qoftë në brenda Kosovës apo jashtë Kosovës në disa diasporë, nga thellësia e zemrës ju përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhenetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, shpëtimi i rahmetit madhit Allah qoftë me ju, familjarët e juaj dhe të dashurit e juaj. Jemi në emisionin para iftarit, emision ky që po mundohemi sa të pak që çdo ditë para jush të dalim me hoxhallar, me imam të ndryshëm, që sa të pak të i freskojmë zemrat tona me ligjëratat islame, me ligjëratat që kanë nevojë familjarët tonë, kanë nevojë shoqëria jonë të i dëgjojë këta, sa të pak të këshillohemi dhe të përmirësohemi inshallah. Prandaj sot për të folur për temën, një temë e rëndësishme, pra baraspeshimin në mes shpërdorimit dhe kooperacisë, kemi ftuar hoxhën e nderuar Arif Efendi Mehmedaj për të folur për këtë temë. Prandaj hoxhë Efendi, mirëse erdhe në emisionin tonë. Mirëse erdhe, kënaqësia ime. Atëherë, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Falenderojmë Allahun xhalla xjalaluhu, si gjithmonë shprehim salavat Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, familjes tij, shokëve të tij dhe mbar ummetit të tij që pasojnë deri në ditën e gjykimit në rrugën e tij. Salamati ju dhe teleshikues e juaj i përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Njëherë ju falenderoj dhe për ftesën dhe inshallah këto minuta do ta japim kontributin ton në ngritjen e vetdijes tek xhamati. Është rasti o Efendi që jemi së bashku këtu. Pothuajse është programi i parë apo emisioni i parë që do të takohemi me ju dhe padyshim që do të jetë një kënaqësi. Para se të inkuadrojmë dhe të ju bëj pyetje rreth temës së cilën do të flasim, bashkëbisedojmë. O Efendi, jemi në muajin e bekuar të Ramazanit, ku lutem Allahun që të na pranojë neve dhe gjithë muslimanët që janë duke agjëruar këtë agjërim. Dhe çdo hoxhës që ka ardhur në emision tonë, ja kam bërë këtë pyetje dhe i kam pyetur si po kalon këtë muaj të bekuar, ku e dim se jemi duke bullafaçuar me një sprov, një pandemi. Prandaj, cili është mendimi juaj? Natyrisht që në fillim të emisionit e lutim Allahun xhalla xjalaluhu që sa më shpejt kalojmë këtë pandemi të cilën po kalon e gjithë bota në mesin e tyre dhe ne jo si çdo vit, domethënë si vitet e kaluara, me mirësitë të cilat në vete i ka ky muaj i bekuar, mirësitë të cilat na ka mësuar Allahu xhalla xjalalu dhe Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, mirë po gjithsesi se rrugët e mirësive Allahu xhalla xjalalu në asnjë formë nuk i ka mbyllë. Dhe po shpresojmë që edhe pse jemi në gjendje çfarë jemi, nuk jemi larg urdhrave, kërkesave që Allahu xhalla xjalaluhu ka kërkuar nga ne, me shpresën që në fund do t'i korrin mirësitë dhe begatitjet e këtij muaji të bekuar, ashtu siç na ka thënë Allahu xhalla xjalaluhu dhe Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, dhe në fund dalim pastruar prej mëkateve dhe në fund inshallah edhe të lirohemi nga kjo gjendje të cilën gjendet e gjithë bota dhe ne. Faleminderit. Thot një fjalë se nda jemi në karantinë, jemi të izoluar për momentin, xhamit janë të zbrasta, mi po shpresojmë që do të hapen ata. Një dietar thotë se ndoshta xhamit janë të hapura, mirë po dyert e qiellit janë të hapura. Pra xhamit janë të mbyllura, kurse dyert e qiellit janë të hapura, prandaj lutjet tona inshallah Zoti ne pranon. Gjithsesi. O Efendi, baraspeshimi mes shpërdorimit dhe kooperacisë. Temë që e kemi titulluar për të folur sonte para shikuesve tanë. Cili është qëllimi i temës, pra me çka është qëllimi, cili është synimi i kësaj teme? Atëherë, këto si dy nocione apo si dy fjalë, të cilat mund t'i gjejmë edhe në zhargonin popullor, me sinonime të ndryshme, mirë po ne kemi të titulluar si shpërdorim dhe kooperaci ta maçarllëku. Këto në terminologjinë e tyre
janë në kuptime shumë më të gjona se ne do të fokusohemi inshallah me ndihmën Allahu xhalla xhelaluhu me i trajtuar këto në prizmin e shpërdorimit të pasurisë, do të thotë dhe kooperacia ndaj pasurisë. Mirëpo thash se këto e kanë një diapazon pak më të gjatë apo një domethënie pak më të gjatë që nuk duhet të ngurtësohemi që shpërdorimi ekziston dhe kooperacia ekziston vetëm tek pasuria, sepse shpërdorimi edhe kooperacia ekziston edhe tek koha, që jemi shumë të pakujdesshëm dhe jemi shumë të pavëmendshëm ka shik kohës. I ndëgjon rinin ton, i ndëgjon njerëzit ton, dola të humbi kohë. Koha nuk humbet, koha të shfrytëzohet. Koha realisht nuk duhet shpërdorohet dhe koha nuk duhet të fokusohet vetëm me një veprimtari, qoftë edhe ajo veprimtari halal apo qoftë edhe ajo veprimtari e kërkuar nga Allahu xhalla xhelaluhu, se në fundin e ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wasalam që duhet të baraspeshohen këto punë. Dhe fjala vije, nuk ka kërkuar Allahu xhalla xhelaluhu që gjithë koha jon të jetë Ramazan apo e gjithë fokusi ynë të jetë në namaz e të ngjashme. Mirë po ka lënë Allahu xhalla xhelaluhu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka mësuar se si mund do thotë kërkohet nga ne të agjërohet dhe të pushohet, të falemi, të kryejmë edhe punë të tjera. Pra, kjo është një sinonim shumë më i gjon. Madje shpërdoron edhe pjesët e trupit tona, shpërdoron edhe goja jonë, veshë ynë, këmbët tona e të ngjashme. Po Xhefedi, kur jemi tek baraspeshimi dhe tek shpërdorimi rreth dhe kooperacisë, neve na intereson një gjë dhe ju përmend edhe kohën, përmend edhe pasurinë, përmend edhe gjëra tjera. Mirë po neve na intereson Islami, çfarë rëndësi ka dhënë Islami, feja Islami, çfarë rëndësi ka dhënë pasurisë në këtë rrugë. Se kur është puna tek shpërdorimi dhe kooperacisë, neve na vjen në mendje, në fakt na vjen në mendje edhe pasuria, pra ata të cilët janë dorë të shtrënguar. Pra cila është rëndësi, çfarë roli ka pasuria në Islam? Në çështë objekti, domethënë i bashkëbisedimit tonë do të jetë puna e shpërdorimit dhe kooperacisë, por me domos duhet të fokusohemi pak tek pasuria, sepse duhet ta kuptojmë thelbësisht rëndësinë e pasurisë, nga se si rezultat i rëndësisë të cilën ka pasuria, vijnë edhe pasojat dhe në fund rreziqet nga ajo të cilën ne kemi për me, do të thotë, nuk e kemi për qëllim fitimin e pasurisë, mirë po do të fokusohemi më shumë tek shpenzimi i pasurisë. Natyrshëm pasuria, Allahu xhalla xhelaluhu ka folur në Kur'an, pejgamberi alayhi salatu wasalam me porositë e tij profetike na ka treguar vlerën dhe rëndësinë e pasurisë. Allahu xhalla xhelaluhu ka thënë al-malu wal-banuna zinatul hayatid dunya. Allahu xhalla xhelaluhu ka thënë se edhe malli, edhe pasunia janë shëndëk për këtë botë. Sa kohë që janë shëndëk, natyrshëm ato edhe janë të dashura. Janë të dashur, madje Allahu xhalla xhelaluhu thotë se janë shumë të dashura. Allahu xhalla xhelaluhu na tregon në Kur'an wa tuhibbuna al-mala hubban jama. Të ju e doni madje edhe shumë e doni pasurinë. Që natyrshëm është që ta dojmë pasurinë, sepse Allahu xhalla xhelaluhu e ka bërë të bukur pasurinë. Dhe sa kohë që Allahu xhalla xhelaluhu e ka bërë të bukur pasurinë, e ka bërë edhe të dashur pasurinë, natyrshëm vjen edhe këtu ngrihet tek ne që të jemi të kujdesshëm gjithsesi në formën se si ne po e fitojmë pasurinë, mirë po pashmangshëm duhet të jemi vigjilant dhe të vetëdijshëm edhe në shpenzimin e pasurisë, për këtë pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka mësuar, na ka thonë që robi Allahu xhalla xhelaluhu ditën e gjykimit nuk do ta lëviz këmbën pa dhënë përgjigje për 4 gjëra, ndërto se si e fitoi pasurinë, mirë po edhe si e shpenzoi pasurinë. Këto janë ato që Allahu xhalla xhelaluhu i kërkon për ne dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka mësuar. Madje Allahu xhalla xhelaluhu shkon akoma më lart. Duke patur rëndësinë dhe vlerën e pasurisë, Allahu xhalla xhelaluhu kërkon që pasuria jonë mos të lihet në dorë menaxhimi i pasurisë tonë, ashtu që cek Allahu xhalla xhelaluhu, mendje lehtit, të papjekurit,
thot Allahu xhalla xhalla se ne e kemi lënë këtë në dispozicion të juaj që ju të ngriheni nga ajo, të ushqeheni nga ajo, të mbathuni nga ajo e të ngjashme. Dhe natyrshëm, meqense Allahu xhalla xhelalu ka lyp që kjo pasuri ti lihet amanet në dorë kuj? Njerëzve të cilët janë të pjekur, njerëzve të cilët janë të ditur. Pra janë këto dy gjëra të cilët janë të ndërlidhura në medvedi, pasuria dhe dija. Shkojmë larg edhe tek haditi i pejgamberit alayhi salatu wasalam, një porosi që pejgamberi alayhi salatu wasalam po na jep dhe po kërkon me çdo kush ne ta mbajmë mend mirë, thot pejgamberi, po ja u them me diçka, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, mirë po manë mend mirë, se thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, pasuria është për 4 lloj të njerëzve. Në një, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, pasuria është për njerin e mençur, një njeri i mençur dhe i pasur, i cili me mençurinë e tij, do të thotë, e shfrytëzon pasurinë në atë që e kënaq Allahu xhelle xhelaluhu dhe e shpenzon rrugë të Allahu xhelle xhelaluhu, gjithsesi se do ta kesh shpërblimin tek Allahu xhelle xhelaluhu. Mirë po, elhamdulillah që jemi besimtarë të kësaj feje, që rrugët, siç e thashë në fillim, se Allahu xhelle xhelaluhu nuk i ka mbyll rrugët e mirësisë. Tash nuk duhen të ndihen inferior dhe ata të cilët nuk kanë. Mirë po, Allahu xhelle xhelaluhu atyre të cilët ju ka dhënë dije, pas ju ka dhënë pasuri. Ata të cilët grupi i dytë që pejgamberi alayhi salatu wasalam i citon është se njerëzit të cilët nuk kanë pasuri, po kanë dije. Dhe ja marrin lakmi atij i cili ka dije dhe pasuri, se si e shpenzon ai në rrugën Allahu xhelle xhelalu, dhe ky thot si të kisha unë pasuri dhe ta shpenzoj si po e shpenzon ky i diturit faktikisht dhe i mençuri, dhe automatikisht Allahu xhelle xhelalu me mëshirën e tij i jep shpërblimet njëjtë sikur ai i cili i dishmi dhe i pasur. Dhe pjesa e dytë grupi i dytë, që do të thotë se njëri i pasur mirë po jo i dishëm, e i cili me jo diturinë e tij, me papjekurinë e tij, siç e thash në ajetin e Kuranit, me papjekurinë e tij e keq menaxhon pasurinë, e shpenzon pasurinë jo mirë, apo e shtrëngon pasurinë, nuk e jep ku duhet pasurinë, sepse nuk është i dishëm në atë cilën Allahu xhelle xhelaluhu e ka obliguar atë, thot nuk shes san pjesë e pasurisë, po se që do ta shohim inshallah në fund rezultatin apo pasojat e kooperacisë dhe e shpërdorimit. Dhe grupi i fundit, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, është ai tjetër, ai ngroti i cili nuk ka edhe pasuni, nuk ka edhe ditoni, dhe thot sigur ta kisha unë pasuninë e këtij i cili ishte para, do thot që ta shfrytëzoja pasuninë djathtas, majtas, duke mos qenë vetëdijshëm, ka shi obligimin të Allahu xhelle xhelalu dhe ka shi përgjegjësive para Allahu xhelle xhelaluhu në ditën e gjykimit. Lutë Allahun që Allahu të na dhuroj edhe ditori që të lexojmë, studiojmë dhe të mësojmë, se fjala e parë që ka zbritur është pra ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, pra ditoria, leximi, por edhe nëse na ka dhuruar Allahu mall neve të shfrytëzojmë në vende ku Allahu është i kënaqur. Nga se edhe ai i cili ka pasuri është i sprovuar nga Allahu me atë pasuri, por edhe ai i cili nuk ka është i sprovuar me skamje. Prandaj Allah ka dëshiruar që këta dy kategori njerëzish të i bashkoj dhe ta fitojnë inshallah shpërblimin këtë botë dhe botën tjetër. Hoxh Efendi, folëm për rëndësinë e pasurisë që është në fenë tonë islam, pra si e trajton feja islame pasurinë, dhe më dëgjutëm ajetin kuranor dhe hadithet e pejgamberit alayhis salam. Neve na intereson tani kur e përmendet ju shpërdorimin dhe kur përmendet konceptin e kooperacisë. Atëherë kisha kërkuar diçka pak më detajisht në të folni rreth se çka është me të vërtet shpërdorimi dhe çka është me të vërtet kooperacia do shtrëngimi. Atë gjithsesi, masi Allahu xhelle xhelalu dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam në tërësi feja jonë na tregon për rëndësinë cilën e ka pasuria. Gjithsesi se forma të cilën në këtë rast jemi të fokusuar tek argjimi i pasurisë apo tek shpenzimi i pasurisë, duhet të jemi të kujdesshëm dhe janë këto dy sinonime jo të mira, jo të dashtuna, madje të urrëtura, deri në shkollën edhe deri tek të ndaluara, në varësi se në çfarë faze shpërdorimit apo të kooperacisë jemi. Madje Allahu xhelle xhelaluhu na ka dhënë përgjigjen më të mirë.
Kur vjen puna te shpërdorimi i pasunisë apo te kooperacia, Allahu xhalla xhelaluhu na ka dhënë përgjigjen më të mirë, ku thot lam yusrifu wa lam yakturu wa kana bayna dhalika qawama. Thot Allahu xhalla xhelaluhu për ata të cilët i japin, apo ata të cilët e shpenzojnë pasurinë e tyre, çka thotë? Nuk duhen të jenë shpërdorues, as nuk duhen të jenë kooperac. Mirë, po të jenë mes, domethënë në mes. Shpërdorimi dhe pak më shumë do të ndalemi këtu, se jemi madje duke pa gjendën të cilën është në teren, dhe nga se më duket mu që më të pak kujdesem jemi këtë aspekt puna tek puna e shpërdorimit. Tek puna e shpërdorimit, duke mos llogarit në pasojat dhe duke mos llogarit në fund tek ajo të cilën mundet me na godin këtë botë dhe në botën tjetër. Andaj, shpërdorim, çka do të thotë shpërdorim? Shpërdorim në Islam çdo sen e ka tavonin e vet, apo e ka kufinin e vet. Kufirin e vet. E kundërta e shpërdorimit është maturia. Maturia. Do të thonë, është andaj vetë Islami është feje mesme. Dhe kërkon me mbajnë mesatar që do ta pak më shumë do të thellomin pjesën tjetër të bashkëbisedimit tonë. Shpërdorim konsiderohet ta vendosish pasurinë tënde aty ku nuk arrin që nëpërmjet shpenzimit tënd të kryesh ibadet, adhurim, karshi Allahu xhelle xhelalu, apo shpenzimi i pasurisë tuaj të mos jetë me qëllimin e vetëm që të mrrihet kënaqësia Allahu xhelle xhelaluhu, dhe nëpërmjet shpenzimit të asaj pasurie të adhurohet Allahu xhelle xhelaluhu, se vetë shpenzimi i pasurisë për familjen tënde, ashtu që na ka mësuar pejgamberi alayhis salatu wasalam, që dinari i cili shpenzohet për familjen tënde është sadakaja më e mirë, apo shpenzimi, lëmosha më e mirë, shpenzimi më i mirë është ajo. Pastaj shpenzime tjera. Mirë po, duhet jemi të kujdesshëm, sepse shpenzimin apo shpërdorimi i pasurisë ka dy nivele. Niveli i parë dhe i pa diskutueshëm, i cili nuk do shumë me ullafos për ta, është shpërdorimi në gjërat e ndaluara të Allahu xhelle xhelalu, që i ka ndaluar Allahu xhelle xhelalu, që fatkeqësisht një pjesë e jona, edhe pse janë bamirës, edhe pse japin, Allahu xhelle xhelalu i ka begatuar me pasuri, se thashëm begative pasuria, është bukuri pasuria, mirë po janë të pavëmendshëm dhe ja japin të drejtën vetvetes, edhe pse unë e bëj mirë, në një farë forme kam unë pare edhe për mirë, edhe për keq, në asnjë formë. Në asnjë formë, ashtu që thot Abdullah ibn Abbasi, edhe 1 dinar me u shpenzue në rrugë ku e hidhron Allahu xhelle xhelalu është shumë tepër, është shumë. Mirë po thot edhe 1000 dinar me u shpenzue në rrugë që e kënaq Allahu xhelle xhelaluhu janë pak. Këto janë, domethënë, kjo është, nuk e kije atë drejti pa marrë parasysh pse unë e bëj mirë, unë i jap sadaka, unë e kum bë këtë mirë apo atë mirë po sprish punë edhe pse loj bigjos. Absolutisht. Mirë po unë kam parë edhe për me shkuar muzikë. Unë kam parë edhe për me pi alkool. Në asnjë formë, këto janë forma që i dhurojnë Allahu xhelle xhelalu, këtu nuk më tepër se shpenzim, domethënë më tepër se shpërdorim. Kjo është i padiskutueshme dhe këtu nuk do të ndalim shumë. Mirë po do të ndalim pak më shumë tek shpërdorimi, tek gjërat e lejuar, në esencë janë të lejuar, të mëbahet. Që më vonë nëse ato të kalohet kufiri, të kalohet tavani, i cili është i përcaktuar me kondita, atëherë kalon në shpenzim. Fjala vije bin Bandis, një komentatori Kuranit thotë, kur e mundohet me rrumbullaksuar punën e shpërdorimit tek ahengjet, e kësa e ka marrë një tepozh shumë të madhe puna e shpërdorimit të pasurisë nga pavedia, apo janë disa arsye tjera të cilet po bimi prej e kësaj është që shpërdorimi i pasurisë tonë tek ahengjet tona. Dhe çka thotë? Thotë si pasojë e shpenzimit të tepërt në ahengjet tona, vim në atë pozit që ose duhet kalosh lypish borxh, e që borxhi pejgamberi alayhis salatu wasalam ka bën dua që Allahu xhelle xhelaluhu më ruaj prej borxhit.
Nuk është i dëshirueshëm, ose ja vështërson jetën vetvetes dhe familjet e saj pas asaj gostije. E që kjo që shumë për në ndodh, neve fatkeqësisht vllazë ndoshta pja japim një farë të drejtë më tepër vetvetes nga ajo që është e kërkuar nga ne. Pasuria është emanet dhe gjithsesi do të japish përgjegjësi ti për emanetin. Se ku e kish gjithsesi patjetër. Madje tash edhe më herët, pasuria duhet të jepet një tyllin emanet njerëzve të mençur dhe njerëzve të pjekun. Çka është puna jon me pasurinë tonë? E shpenzojmë pasurinë duke u mundu të ja ndreqim fëmijëve tonë qefin, t'ju blim super shtreta, telefona dhe gjëra tjera e të cilat gjithsesi se ndikojnë negativisht sipas ekspertëve të fushës, se ndikojnë negativisht në këtë botë. Mirë po naudhu billah, ditën e gjykimit nuk i dihet se si do të kalojmë, që inshallah në fund do ta shohim çfarë thot Allahu xhelle xhelaluhu për shpërdoruesat. Që do të thotë se shpërdorimi në gjërat e lejuara këtu është pak më i rrezikshëm, edhe ata që po bien më shumë në grackën e shpërdorimit tek gjërat e lejuara janë më tepër, që do të thotë që pavarësisht se në esencë është e lejuar, gostia është e lejuar. Madje dasma është me sunet pejgamberit alayhi salatu wasallam, bile thot pejgamberi alayhi salatu mundësisht ata të cilët kanë me dhonë dhe mish me shpërndohen sofrë, se dihet si ka qenë gjendja me pas sofrat e njerëzve që i ki gostis me pas mish. E mirë, po jo qash mish me pas që pjesa ma e madhe me uder dhe me shku, kur dihet që në botën cilën ne jemi, se sa vuajn, madje edhe për gjërat elementare. Madje para disa 2-3 ditë që lexova një lexim në një portal se pas fukarallëkit të cilët gjenden në këtë botë, edhe mbi 45 milion njerëz që priten pas pandemisë me vujnë nga fukara. Dhe në këtë kohë ne nuk kemi kohë dhe nuk duhet kemi pasuri për shpërdorim. Atëherë vazhdojmë me pjesën tjetër. Të ndalem edhe këtu. Do thotë ajo se çfarë e thatë ju, është shumë e rëndësishme pra do thotë shpërdorimi na mendojmë që kur të flasim hoxhallarët për çështën e ruajtjes pasurisë që mos të harxhohet në mënyra të ndryshme, pra që nuk janë të lejuar apo që të e kalon shpenzimin, pra na nuk e kemi qëllimin që mos ta ndërtoj një shtëpi apo mos ta bëj këtë. Po qëllimi është që mos të derdhet pasuria jonë në vende të kota, nga se sikur që e përmend edhe hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, do të japim llogari edhe për atë se ku i kemi harxhuar dhe me kë i kemi harxhuar. Prandaj ishte një sa për plotësim nëse më lejohet. Sa për plotësim që shpenzimi te puna e shpenzimit pasurisë, na kemi modele se çka konsiderohet shpërdorim. Çka konsiderohet shpërdorim? E kemi modelin e Omerit radhiyallahu ta'ala anhu. E kemi modelin e Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam. Edhe pse ndoshta mund tash natyrisht shtrohet pyetja, po çka thot Allahu xhalla xhelaluhu? O bita Ademit, vishuni bukur inda kulli salat. Vishuni bukur për çdo namaz. Thot Allahu xhalla xhelaluhu kulu washrabu wala tusrifu. Hani pini. Inna Allah la yuhibbul muslimin. Allahu nuk e don ata që e teprojnë. Edhe pse në esencë, ku thash më herët, është e lejuar, me hongër është e lejuar, me vesh bukur është e lejuar, e to të ngjashme. E mirë, po teprimi është pejgamberi alayhi salatu wasalam shkon një njeri te pejgamberi alayhi salatu wasalam me tesha jo të mira, dhe e dinte që pejgamberi alayhi salatu wasalam është i posën ata, çka është puna jote? Ai e posën thon po. Të shko vishu bukur, se Allahu xhelle xhelal në të reflekton begatia dhe mirësia Allahu xhelle xhelal të pasuria jote. Mirë, po nuk është me patjetër që të kihen, pastaj kur të kthehesh tek ajo që Omer radiallahu ta'ala, porosia e Omerit radiallahu ta'ala, po më radiallahu anhu, që po i kalon robresha një robreshe e Omerit po kalon dhe po e thon kjo është robresha Allahut, thotë jo. Kjo është do të thon pasonia e Omerit, kjo thotë kjo është pasonia Allahu xhelle xhelaluhu. Pasonia jam thotë është një veshje për dimër, një veshje për verë. Pasoria jam thotë është një veshje me krye haxhin edhe umrën, një veshje tjetër e thjeshtë. Dhe unë ha ashtu qysh han as i varfni i muslimana as i pasën mesatare. Kjo është porosia e
atyre njerëzve të mëdhenj që sot ne i duhet realisht të kemi për shembull kur dihet edhe kontributi i tyre në Islam në dhënien e pasurisë, që nuk është kjo temë jona, puna e dhënies së pasurisë. Dhe të fakt tash të kalojmë pjesën tjetër tek doshtëngimi apo kooperacia, tamaçarllëku. Çka konsiderojmë kooperacië? Edhe këtu e kemi ajetin e lartësisë ku thotë Allahu xhalla xhelalu, nuk e shpërfillen, nuk e shpenzojnë pasurinë, mirë po edhe nuk janë kooperac. Janë mesatar. E ka përmendur Allahu. Po Allahu xhalla xhelalu e përmend, janë mesatar. Çka do të thotë mesatar? Dhe çka konsiderohet do të thotë ajo të cilën çka kërkohet nga ne faktikisht nga Allahu xhalla xhelalu, kërkohet që mos ta ndalen pjesa e dytë e definicionit të parë për shpërdorimin, është që kërkohet nga ne që mos ta ndalen pasurinë tonë, që ajo ndalesja e pasurisë të na privojnë neve nga kënaqësia Allahu xhalla xhelalu. Ajo është e kërkuar nga ne dhe të përfitojmë duke dhënë nga pasuria jonë, të përfitojmë që ta kënaqim Allahun xhalla xhelalu në adhurimet karshi Allahu xhalla xhelaluhu, i cili na ka kërkuar nga ne. Që të thotë se me endal pasunin, me e shtërnguar dorën në vendet kur ti mush me adhuru formë adhurimit Allahu xhalla xhelaluhu, mundesh që ti përmet asaj pasurie me e fitu kënaqësinë Allahu xhalla xhelalu, me i fitu shpërblimin e Allahu xhalla xhelalu, dhe në fund do të shihet a dihet dhe ajetet të cilat ceken tek ata të cilët japin sadaka, që nuk është për qëllim kjo pjesa e jonë. Edhe këtu, si në pjesën e parë kemi dy pjesë, kooperacia ka shi urdhëresat Allahu xhalla xhelalu, është e padiskutueshme dhe është e dënueshme madje. Kooperacia ka shi kërkesat Allahu xhalla xhelalu, kemi për qëllim kooperacinë apo doshtëngimin, ka shi urdhrat Allahu xhalla xhelalu, ku Allahu xhalla shanu ka kërkuar nga ne me dhënë zakatin. Në asnjë formë të nuk ka dilemë që a bën as bën, a është pak a është shumë obligim, dhe këtu nuk tolerohet. Kemi më pas e kemi tash me qenë se jemi muajin e Ramazanit, e kemi sadakatul fitrin. Nuk kemi zgjedhje na këtu, a bën, sa domethënë a bën me dhon, a bën mos me dhon, po du me dhon, s'po du me dhon. Jo. Këto janë të rregulluara. Mirë po, se sa e ki standardin, mos është tjetër muhabet. Në bazë standardit është tjetër të jepet. Pa tjetër muhabet. Këto janë pa diskutueshme. Domethënë, doshtëngimi në këto raste është i pa diskutuar. Doshtëngimi më pas në mubahe, që prapse të lejuarat, të lejuarat, prapse prap. Madje nuk është i preferuar tek ajo, domethënë tek pjesa e parë, obligimet ka shi familjes, se kemi të tillë të cilët e ngushtojnë familjen si rezultat i kooperacisë tyre, vetëm me të bu pasuri, në fund prap komjelon familjes dhe ai do të mbetet, do të thotë, rob i pasurisë. E tek pjesa e dytë, tek ato të lejumet, tek pjesa tjetër, tek mubahet, tek preferumet, tek të mirat, do të thotë, kemi kooperaci edhe këtu. Madje edhe në këto kohë pandemie fatkeqësisht. Dhe ai shkollën të cilën duhet ta marrim nga kjo pandemi, shumë kish me na shërbye ditëve të sotit rreth pasunisë. Se është ai i cili është i pasur, çka mundet me bë me pasunin? A mund të shkon sot në Prishtinë në një restorant tan pin mirë? A mund të shkon diku me bën pushime të mira? Jo. Mirë, po edhe ky tjetri, edhe ai tjetri do të thotë shpenzuesi, ai që ka shpërdoru pasunin, hajti jepe shko diku mund diku me shpërdoru. Jo, andaj, para se të vinë këtë drejgje, e gjithsesi para se të vinë krejt, do më dalin para Allahu xhela, talon krejt pasunin, ne duhet jemi të matën në shpenzimet dhe kooperacinë tonë dhe kooperacinë tonë. Ne nuk duhet jemi korporac në sendet, do thotë, pjesa e dytë e kooperacisë është që jemi doshtënguar në këto ditë kur nëse institucioni i Bashkisë Islame prej fillimit të Ramazanit dhe inshallah do të vazhdojmë, nuk kemi çka bëjmë se kemi qelluar kështu që kemi qelluar, nuk na ka pyetur Allahu xhalla xhelaluhu se si dojmë ne me qenë përkundër përpjekjeve tona, për me qenë edhe ne të pasën, mirë po është një iniciativë nga Bashkia Islame sofra Ramazanit, e shumë iniciativa tjera që janë bërë, të cilët jemi në përkrahje apo jemi me dhon dorën aty në të skale, sepse e kemi dëshirën tonë, po don me dhon apo nuk po don me dhon këto sende, po ndërtohet një shkollë, po ndërtohet një xhami, po ndërtohet një ambullon, po bën diçka në të mirën e përgjithshme apo në të mirën
e ndonjë individi, i lirë don me dhon apo nuk don me dhon. Mirë po parap nuk dush me u kon, dush të ngu me i hup mirësitë e asaj të cilën ti mundesh me e përfituar nga ajo e pakta që duket në synin tënd që është pak. Pra, në pika të shkurta këto ishin disa sharrime rreth shpenzimit dhe shpenzimit, shpërdorimit dhe kooperacisë, dy të cilat e kanë të kundërta të veta. Do të thotë tek shpërdorimi ishte maturia, kurse tek kooperacia është bujaria. Të qenet bujar. Pikërisht Allahu në surën Bekare ka përmendur të thotë të udhëzuar dhe të shpëtuarit. Se kush janë ta të udhëzuar dhe të shpëtuarit, përveç atyre që besojnë në shefsi, falin namaz dhe ka përmendur wa mimma razaqnahum yunfikun, dhe nga ajo pasuri të cilët Zoti na ka dhënë neve e shpërdorin apo e përdorin në rrugt të Allahut xhaleshanu. O Gjefendi, masi jemi edhe në minutët e fundit, jemi ka emisioni ka minutët e fundit, po nuk duhet të kaloj pa të bërë këtë pyetje. Cilët janë pasojat e atij të cilit është shpërdorues dhe ai i cili është kopras, pra. Atëherë, meqense ne jemi ummetun wasatan, jemi ummet mesatar, sepse edhe në çështjet e besimit nuk e teprojmë, sado që mund të etiketohemi, nuk e teprojmë, mirë po në çdo gjë, në gjithë shka në jetën tonë, kërkohet mesjartë. Për çfarë edhe quhet mesjartë? Kërkohet mesatarja. Edhe në dashni do të më qenë mesjartë. Edhe në hidhrim do të më qenë mesjartë. Edhe në hajë, edhe në pijë, edhe në veshje, edhe në gjithë shka. Kjo pra kërkohet nga ne që të jemi të mesëm dhe ta dojmë mesataren dhe na mëson feja që ne të jemi të mesëm. Madje po e parafrazoj Sejt Kutbin te puna e pasunisë dhe se si neve feja thot gjithsesi po para se investimi i islamit në individin dhe në shoqërinë rreth pasurisë e ndërton e vetëdijson që ta ngrejë mbi parimin e baraspeshimit dhe balancimit të pasurisë, do thotë mesin. Sikur që u titulluar. Edhe përkundër thotë pse Islami jetë të drejtë, domethënë të jetë të drejtën e padiskutueshme për punën e tij private, mirë po megjithatë nuk është tërësisht i pavarur nga pasuria, do të thotë nuk është tërësisht i lirë në pasurinë e tij, do të thotë në këtë rast në shpenzimin e pasurisë tij, ashtu siç janë thotë shtetet apo vendet të cilat jetojnë në kohën e kapitalizmit e të ngjashme, e që nuk jetojnë në atë të cilën ne e quajmë në ambrellën e fesë. Do të thotë jeton me sisteme të ndryshme. Prapë thotë nuk është tërësisht i lirë. Pse? Sepse vazhdon të thotë se si shpërdorimi, si kooperacia sjellin edhe në të kalumen, edhe në ditëve të sotit jemi duke i po, dhe ato do të ekzistojnë, sjellin dome për shoqërinë, si shpërdorimi i pasurisë. Sepse me rastin e shpërdorimit i hinsh në hak një pjesë të shoqërisë tonë, se ti do ta japish pasurinë dika tjetër dhe nuk do t'i japish aty një pjesë tjetër të shoqërisë. Edhe kooperacia, thashë shtrëngimi i pasurisë tonë, ti një pjesë do të përfitojnë nga po pjesa më e madhe, e të cilën jemi duke ndoshta edhe duke e jetu, do thotë sjellin domet pariparueshme. Të ne kërkohet gjithashtu me si art. Dhe doktor Kardavi kur shpjegon punën e ekstremit, pak kjo si sinonim ndoshta pak si fjalë e rëndë, mirë po ekziston te puna e ekstremit. Pra, ekstrem ishte shpërdorimi, ekstrem ishte dorështrëngimi. Do thonë ekstremi, do të thonë ana e kundërt e maturisë dhe e bujarisë. Dhe thotë domet cilat i sjell ekstremi, thotë doktor Kardavi, është që nuk e don pjesa e shoqërisë, nuk e doron punën e ekstremit, nuk e doron dhe nuk është në natyrën e njerit dhe e braktisë. Pastaj thotë doktor Kardavi se pjesa tjetër, domethënë prej të metave, një met tjetër është që me ekstremin, në këtë rast me ekstremin e shpërdorimit apo të kooperacisë, ne futemi në hak apo lëm mongun në detyrimet tona karshi Allahu xhelaluhu dhe karshi pjesës tjetër të shoqërisë, e të cilën tash nuk na kalon Allahu xhelaluhu, ku e përmendi Sejt Kutbi se nuk na kalon plotësisht lirë, kemi obligime. Për këtë
Allahu Jalla Jalaluhu kalla bal la tukrimuna al-yatim wa la tahadduna ala ta'am al-miskin wa ta'kuluna turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Që do të thotë se një pjesë të shoqërisë në çaja dashnia e madhe që është pasoni ti mund më shmeron grackën asaj dashnie dhe me shkel mbi ato që nuk guxon me shkel dhe për këtë thot Allahu Jalla Jalaluhu se ju i lini bonjakt i lëm keq nuk do të thot pasorinë e shpërdorim në këtë rast nuk e përfillni thot Allahu Jalla Jalaluhu bonokën nuk ngarrende apo nuk cytni që të njëri tjetrit ta ushqeni të varfni nuk dhe në fund e hani pa të drejtë rreshëgimin tonë sepse e dojnë pasurinë që kjo është ekstremi i asaj kjo është dhe si pasojë ekstremi në bim në grackën e gjinajt që edhe padashë thë Allahu Jalla Jalaluhu në kalon do thot të varfnit edhe ata të cilët lypin i kalon dasht e padash na hisen pasunin ton sa do që ti mundosh me refuzu a i kalon Allahu Jalla Jalaluhu hise dhe për këtë do t'japish llogari dhe në fund pasojat do t'janë të tmerrshme pasojat dhe do t'a përmbyllim ku Allahu Jalla Jalaluhu na tregon si përdor shtrëngurin si përshpërdoru si shpërdoru çka thot Allahu Jalla Jalaluhu ikhwanu shayatin thot është vlla me shejtan vëllezërit e vllai djallit janë në këtë rast kur e kanë komentuar se çka do të thotë vllai djallit thoshte edhe djalli e ka një mentalitetin e shpërdorimit prishjes mentalitetin tjetër e ka që mos më bë mirë dhe mentalitet tjetër i shejtanit është që do të thotë ngjashmëria e tij me shejtanin që në ditën e gjykimit do të jenë bashkë në zjarr xhenem Allah na ruaj dhe për ata të cilët një si harish për ata të cilët janë dorë të ngumur që Allahu Xhaleshanu i ka begatuar me pasurinë e tyre do të ajo os prov o begati është thot Allahu Xhelaluhu se ditën e gjykimit do të vetëm të mirë që kanë me pa dorë të ngusit prej pasurisë e tyre është që do të lidhet rreth qafës tyre dhe komentatorët e Kuranit kanë thonë që ajo e cila i lidhet për qafën e tij është gjarpër i cili do ta godet në fytyrën e tij dhe për me e përmbyll në qëse jemi në këtë muaj të bekuar të Ramazanit kemi edhe një dashur pa dashur kemi një ibadet i cili është brenda këtij muaji të Ramazanit edhe një ibadet tjetër i cili mund ta japim gjithë vitin mirë po duke u mundu me i thith mirësitë e këtij muaji të bekuar dhe me i marr shpërblimet maksimum të cilët janë pa numër që Allahu Xhela Xhelalu i jep në këtë muaj të Ramazanit ata të cilët Allahu Xheleshanu i ka begatuar me pasuri nga doshtëngimi i tyre mos të ndikon doshtëngimi i tyre që të shkojnë ta japin zakatin në për vende të cilët gjithsesi sidomos Këshilli i Bashkisë Islame këtu tek ne e them me bindje të plot se ja u menaxhon në mënyrë më të mirë të mundshme pasurinë e tyre gjithsesi dhe në fund do të thonë pjesa tjetër ajo cila kërkohet këtë muaj është pjesë e këtij adhurimi sadakatul fitri nuk kemi tash lidhën pasurinë tonë nuk e lidh jam me dhënë zeqat apo me dhënë zeqat duhet me dhënë zeqat nëse nuk e jep zeqatin pritet çka të pret sepse nuk ja dha këtë mundësi Abu Bekri radiallahu taala anhu kur tha ata të cilët nuk e japin edhe një litar që duhet me dhënë prej zeqatit nuk ka me i luftuar nuk ka zgjedhje këtu nuk ka zgjedhje unë po du me dhënë nuk po du me dhënë sadakatul fitrin këto janë sandet precizuar prej asaj Po që vendi ishte knatësi edhe pse ka pas të folur edhe lama tepër rreth kësaj teme se është një temë e gjerë në fakt po ju falenderoj dhe ishte knatësi që të jemi së bashku këtu shpresoj që të jemi edhe në emisionin tjetër inshallah Kënaqësia ime dhe Zoti që të kanë përfituar teleshikuesit tuaj dhe në fund ju përshëndes selam aleikum warahmatullahi wabarakatuh faleminderit edhe ne të nderuar teleshikues ishim së bashku me hoxhën e nderuar pra Arif Mehmedaj ku mundutëm të shtellojmë temën baraspeshim mes shpërdorimit dhe kooperacisë edhe pse tek ne është duke rënë shi po kjo është një bereqet i madh i Zot në muajin e bekuar të Ramazanit jemi në kohën para iftarit ku e ftoj veten dhe juve të nderuar vëllezër dhe motra të gritin duar dhe të kërkojmë nga Allahu i madhruar të mirat e tija për këtë botë mbi gjitha të kërkojmë të mirat e Allahut të madhruar për në botën e amshueshme prandaj deri në emisione tjera unë Shqipran Saramati ju përshëndes me përshëndetjen islame assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ju nderoft